Për sa i përket partive politike, kandidatëve kryesor, kryetarëve të partive, ajo që më bëri përshtypje në epilog është që përveç shifrës së mbështetjes së pensionistëve për Partinë Socialiste, që mos gaboj ishte 69-70%, të gjitha dhënat, të gjitha shifrat ishin 9-50%. Pra në një farë mënyrë kjo lidhet edhe me grafikun e fundit që ne pranojmë që ka një lloj zhgënjimi, po themi duket që e përsërisim çdo 2 vite, çdo 4 vite, sa herë që ka pushtet, sa herë që ka zgjedhje, mund gjaj si klishe, por unë do thoya që ka vend për ofertë tre politike, ëh, po të shohësh ofertën aktuale në zgjedhjet 25 prillit, pra nuk janë të kënaqur me këtë elit politike ose të fillimit të viteve 2000, unë besoj që ka hapësirë për partitë reja. Mund duket klishe, por shoh që ka vërtet hapësirë.